tentojmë që me pronën nuk luhet më. Ama gjithë ata që kanë vendosur mbi ato arkiva, gjithë organizmat zyrtare të shtetit kanë të drejtën e Zotit të vinë dhe t'i kontrollojnë dhe të kërkojnë llogari. Por në Tiranë madje e bëm pikërisht për këtë arsye, për arsyen e sigurisë qytetarëve. Inventarizuam edhe AMTP-t, ju duke qenë njerëz të tokës e njihni shumë mirë çështjen e AMTP-ve, i inventarizuam pikërisht për këtë arsye, të çdo qytetar që ka AMTP të ligjshme, të ri qetë shtëpinë e vet. Dhe ne kemi gjithë listimin e AMTP të ligjshme pikërisht për këtë arsye. Të çdo qytetar të jetë i sigurt. Kështu që ftoj edhe një herë qytetarët që rinit qetë për pronën tuaj të ligjshme. Ajo që është e rëndësishme është që prokuroria jam i bindur që do i hyjë me themel dhe bujrëm të hyjë me themel dhe ta vazhdoj këtë hetimin për të dhe besoj nuk më takon mua sepse unë nuk bëj nuk do të bëj parashikime të pa vërteta të pa provuara. Do jetë një histori shumë e gjatë, një furtunë që sapo ka filluar furtuna e kontrollit të çfarë është bërë ndër vite dhe ndër dekada me regjistrat e pronave. Do jetë vërtet një kalvar i gjatë dhe një proces i gjatë kontrolli për to. Fiqret Abdyl Doka. Fiqo, është 404 metra pik 7. Baza e ndërtimit 139 metra. Kjo është shtëpia, një kaçe. I ke lënë fitilat si për? Po, vetëm ta. I ka lënë, po në latë. Më ndërtu. Një gjë, kjo puna fitila e si për. Më lejoni t'ju rikujtoj, një gjë që një vërejtje që e bëndë vazhdimisht e Dirama para sa kosh, kur merej me ndihte procesin e legalizime, që thoshte mos ndërtoni më paleja. Unë e gjerit momentin për t'ju bërë prapë thirje, mos ndërtoni paleje, sepse nuk mund të vazhdoj kjo histori, që ne zbrazim kohën nga janë, edhe në mbushet nga nga tjetër me ndërtimet tjera. Unë nuk do të them shifra këtu, se nuk është vëreni, por realisht jemi në situatë që ne zbrazim kohën të ne, ku këthejmë kurizin është mush prapë me fitilat e këti, që i galon për 4-2. Urdo tani, mere këte. Edhe këtu ke të dhënat, si shte thash, nga nga tjetër është faqe 2D, pas ta e në të dhënat e planimetria dhe genplani. Falimderit. Falimderit ty dhe punë të marë, në mikën e më tjetë. Florin Sami Daju, po nga Dajit. Edhe Fatmir Reshat Qaqa. Njoni pasi ha... Florindi, takzoni e shëndet. Iris Qemal Dauti. Urdo, takzosh, prit, si mos takosh e ti, jo mregull. Shëndet. Ismet Jakub Qaqa. Shkëputemi tani për publicitet.